30 stacion, sa çdo 3 javë. Kem këtë një përdorimshë, do të thonë nuk kem të drejtë që mi përdor dy herë për shkak që mos më bëhet edhe infeksione të ndryshme. Zakonisht bëhet është e preferuar 2 deri në 4 herë në vit, do të thonë gjatë 6 muajve se çdo 3 muaj, po ndodh që bëhet edhe më shpesh procedura e gjomës, varësisht pse ashtu e bëu. Nëse ka një sëmundje kronike për shembull, shkojmë 3 deri në 7 seanca çdo 3 javë. Kështu që secila do të thonë mbart për çka jetë e bëu. Kur vjen pacienti tek ne ose kudo që shkon, do të thonë për me bëj gjomën, më sport ja marrim anamnezën, do të thonë e pyesim pse ka ardhur. Historikun e. Po, do të thonë na intereson a ka ardhur për veç për çejf me buni detoksifikim, a ka ardhur për pra veç me hek gjakun e keq pi trupit, apo ka ardhur për një smundje të caktuar. Se zakonisht ka një grup shumë të madh smundjeve të cilat nuk kem të drejtë me thonë shëran, po e ndihmon shumë, do të thonë mundet me para ndalu. Okej. Mirë, çka kemi më bëu sot? Këtu e kemi një paciente, a mund të më thuaj kliente? Një kliente tonë, që ka ardhur domethënë që më demonstrua na procesin e gjamës edhe për shikuesit më pas se sa procedurë lehtë dhe e mirë domethënë. Domethënë nuk është kukull, është shumë qetë korrën. Jo, jo. Është gjallë. Gjallë, gjallë. Mirë. Okej. Ani po ngritëm edhe pe vazhdojmë procedurën e gjamës. Vazhdojmë edhe procedurën edhe bisedën derisa kryen këtë procedurë. Do të thonë tashmë kushtet janë shumë më të mira, normalisht higjiena i kemi plot preparatet të dezinfektimit, do të thonë nuk ekziston më ai rreziku që e përmende në para histori që ka qenë për shkak të mospasjes së pajisjeve të dezinfektuara. Po, jo, ta është normal ka pajisje, edhe kem këtë një përdorimshë. Do të thonë nuk kem të drejtë që mi përdor dy herë për shkak që mos më bëhet edhe infeksione të ndryshme. Zakonisht e kem të preferuar me... Shka dhe këto kupat jo një përdorin që Po. A po, a? Përdorim veç një herë, përshkak se nuk kem të drejt mi përdorim ma shumë se një herë përshkak të infekcionav. Ndështë kjo ka pacientja një smundit cilën unë me ta transmitu ty, zakonisht gjatë procedurës. Qfar vaj i pjesë tash? Është vaj ullirë me vaj të farë zezë. Zakonisht bëhet për shkak më burë është shqishmëria ma e madhe. Ja bojmë një masaj me kupa, që quët terapi, dhe me thonë, masajuse me kupa. Gjithë gjakun në përqelizat e vdekuna që i ka pacientja në trup, i bjen në shtresën e fundit lëkurës edhe mundësohë që mu heke shumë a mirë. Dhe me thonë, kjo zakonisht bëhet veç për, me përmirësus qarkullimin e gjakut, në trupin e sojna, edhe bëhet largimi më i mirë i këtyne toksinave. A bëhet gjithmonë në shpinë? Jo, mund është me bën në shpinë, mund është me bën në komë, në durë, në kokë, do më thonë varet çfarë problemi ki. Për shembull, zakonisht ka shumë sukses për migrenë. Migrena, sidomos, kush e bën, muna me thonë që 99% të tyne ju largohet, të paktën për një kohë nëse nuk ju largohet edhe krejtë. Të thënë, kur ka migrena, shumë shpesh është edhe rezultat që ka shtypje të madhe të gjakut në kokë. Të gjakut, po. Edhe kur heqit kjo, të më thonë, migrena po u letë sejka. Qarë janë problemet e zakonshme përveç migrenës që vinë? Gjdo dhim të shpinës, dhe më thonë, që vjen edhe prej muskujve, dhe më thonë, smundjen në përgjësi që lidhen me gjakë edhe me muskuj, mundet për me i trajtu higjama. Ka për shumë smundjen e lukëtit, smundjen e gjandrës tiroide, reuma ljargot me higjama, ka pas, dhe më thonë, higjama ja muna më thonë që bën mërkulli, përdejsa ka pas raste që edhe dioptrin, dhe më thonë, prej syve e ka ljargu, dhe më thonë, asunë në vetë nuk jënë kona ajo që kom besu që mune dhe më thonë me ndodhë që ajo, për përdej sa ka pasë raste, kështë që të shtinë edhe për me e besu. Ki pas pari trajnimin fillestare, ki bo për infermiere, apo? Unë tash së fundi kam diplomu dhe më thonë për infermiere, për momentin jam në master. Po. Ndërsa për hijame, kam kujtë trajnime dhe më thonë të ndryshme, të shkollat ndryshme. Ka ndodhë që kam kujtë trajnime në Angli, shkolla zvicrane, këtu në Prishtinë e kam përfundu. Kështu që kam dosh me qenë sa më përgatitur që momentin që më vjen një pacient, ose kur unë boj trajnime për higjame, me qenë e përgatitur. Okej. Okay. A të ashtë të këshurim që bëjmë të dhe njerë përgatitur me vaj? Po, bëhet me vaj, bëhet masajja, pasaj bëhet dezinfektimi me alkohol. Tashtë i bëhet... Do më thonë, zakonisht më varët për qka jetu e bu higjamen, që me ditë sa kupa kemi i vendos, po unë të kjo do më thonë, vishpe demonstroj se si që është bu të procedura higjames. Okej.
me anë të kupës nuk është edhe më shumë siç duket. Ka shumë, domethënë momentin që e shohin gjakun, është pak e frikshme. Po. Po jo, domethënë është procedurë shumë e lehtë. Wow, sa shumë po çohet lëkura. Ka dikuna që nuk i del, domethënë gjak shumë. Ka dikuna që i del, domethënë varësisht sa toksina ka, për shembull, për ushqimeve, për duhanit, alkoolit, pasi që bëhet pastrim, po në përgjithësi shërimi i higjames është e premja. Nuk ka lidhje sa gjak. Mundet një pikë gjak me dalë edhe me të bu shërim. Po. Tash, vetë me vetë të dhëmë se se bona në me përru pak. Unë për veti nuk punoj me meshkuj, po zakonisht, unë për veti nuk punoj me meshkuj, vetëm me femna, po kemi kolegë të cilët jemi në bashkë punim edhe bojmë edhe për meshkuj. Diskriminim. Që s'më punojshë me meshkuj. Të pëdhën, kër e bone premjen aty, tash prapë e bojmë njëjtë procedurë të rejshim. Po, zakonisht, kër bojë tërhekja e kupës, bëhet si një lloj anestezioni që mpihet vendi, pastaj me anë ku të bëhet premja nuk e ndin fare. Okej. Të vesi pacientin, a e të e ndit premjen që e dorën? Sa shtë e ndit? Okej, special dorën. Do të thonë një premja shumë mikroskopike, vogla, tash mikroskopike si janë, se mikroskopike janë që veshqinë vesh me mikroskop, po e kuptoni që ka përdu me thonë. Unë e kom problem pak me po gjakun live, që ata vekshyri në televizor. Po. Me shkëtë ndalje. Jo, është procedur shumë e letë. Vjen pak si... Unë nuk përshkoj me ma shumë kupa, dhe me thonë, varësisht se qka ka, shkojmë të e trajtu. Për shambull, te fmit, të zakonisht bojmë për unim pavullneqëm natën, bojt për kapslëk, bojt për diabet, nuk mura me thonë që... Dhe më thonë, dikuna i ka sukses, dikuna jo, bëhet për ndyrë, për smundje, dhe më thonë, kardiovaskulare. Po kemi edhe ato ndalesa, dhe më thonë, që nuk në lejohet neve për me bëhet të disa pacienta. Dhe më thonë, për shembull, pacienta që kanë stenda, pacienta që kanë hemodializ, pacienta, dhe më thonë, shtatzana, sidomos, normal, me përjashtime. Po, si që ka rase që mundë mja u bo, po në përgjësi ju. Kemi, dhe më thonë, unë për vetë nuk punoj me grashtat zona, pasi që është ajë fiksimi që edhe nuk i ndodhë për hijamës, mundët mi u fiksu në kokë, që është ma mirë. Që ka ndodhë për hijamës, ma mirë është mos me punu farë me të.